I ngacmoi të dashur në pap shqiptari reh për vdekje 34-vjeçarin italian. Një shqiptar është arrestuar nga policia italiane me akuzën e vrasjes, sipas asaj që raportojnë mediat italiane, 28-vjeçari shqiptar i cili punonte si bodyguard në një lokal nate në Rimini, ka goditur mbi 50 herë me grushta 34-vjeçarin italian Giuseppe Tucci, duke i shkaktuar vdekjen. Sipas dëshmitarve, disa vajza brenda klubit janë ankuar për sjellje ngacmuese të viktimës dhe njëra prej tyre ka qenë e dashur e shqiptarit. Ditën e djeshme, autoritetet kishin ndaluar 28-vjeçarin shqiptar me akuzën e plagosjes shumë të rëndë, por tani pas vdekjes së italianit, akuza do të kalojë në vrasje me dashje. Giuseppe Tucci ishte një zjarfikës dhe punonte në sektorin e zjarfikësve të aeroportit të Rimini që prej vitit 2019.